ri, të Mitrovicës, dhe tha se ndoshta do të duhet të kishte edhe më shumë, edhe kërkoj faktikisht të ketë më shumë policisë o Kosovës, atje, ju çfarë mendoni për gjithë situatën që po mbizotron atje? Do të veçiri më shumë mur me qashtje madhore, më shumë se sa ato si qytetarë, me gjitha atje, dhe përshëndetje dhe falenderoj e dhunë. Në të vërtet, policia Kosovës ka planet e veta edhe operative, ka dhe sërgjine vetë parandaluse dhe nikosisht ato luftuset krimit në çdo segment. Prandaj në këtë aspekt, ato plane janë të hartuara mirë profesionalisht nga ekspertët, nga profesionistët, nga njerëzit që janë në teren dhe njerëzit që janë me vite të tëra në këto punë, që i bie se prap janë domani strukturë profesionale shumë mirë, menaxhmenti i lartë ka parasysh këto rrethona, bashkëpunim me institucione të tjera fushës sigurisë dhe në bashkëpunim poshtë në partneritet me ndërkombëtarët, në këtë rast mendohet në Euleksi, mendohet edhe në Kforin, i cili pra në mënyrë apo tjetër është përgjegjës për kufit të Kosovës dhe me leje të Kforit ndërmirën dhe operacione të formatit major në veri. Që i bie se policia Kosovës është në koordinim të plot dhe masat dhe veprimet që i kanë ndërmarrë këto ditë dhe tani që janë në ndërmarrje e sipër, për mendimin tim jam shumë profesionale dhe shumë të kompatibile me situatën dhe faktorët kresnos. Që shani, niveli gatishmërisë së sigurisë, pra siguria ka rrath ose nivele të caktuara dhe ato mobilizohen ose ngritën ato nivele në varësi nga rrethonat sfiduese, nga kresnimet. Me qenë se tani kresnimet nuk konsiderohen shumë serioze, ma shumë në propagandistike dhe psikologike, se sa reale luftaraka për tjetër, atë policia Kosovës çdo ditë e matë, përkasisht, merë informatën nga tereni dhe përmes indikatorëve tjerë, ka pasqyrën reale në teren dhe kësi soj ndërmer masat konform ose kompatibil me situatën e dhënë. Nëse situata përshkallëzohet në kuptimin që identifikohen faktorët kresnus dhe kresnimi tyre është shumë serios, atëherë me njëherë mirën masa tjera, ose me në thonë konsolidohen radhët në kuptimin e rezistencës, për qëfar të qoftë nevoje në kuptimin e sfidimit të sigurisë. Në qoftë se bëhet tjarë dhe dëshohet që ka në një plan më të gjërë, atëherë natyrisht Kfori ka mandatin dhe bashkë me Kforin edhe subjekte tjerë në kuptimin e zbrapsës në një agresorit të mundshëm, apo shumë me në mjërë hipotetike, po që se Serbia me ndonë me hyjë ushtarakisht, që së ndodha, ja, sepse këtu është Kfori, komandatin e vetë juridik, po edhe struktura e konsoliduara Kforit, që dhe mos prezenca njëmërit të konsiderushëm të Amerikanve, unë e kom thonë shumë thjesht, shumë shpesh, aty kohë është uniforma Amerikane, nuk u zdonë me hyjë asë një uniform tjetër, në këtë rast me ndohet në uniformin e Serbisë, po qoftë edhe jo dhe Rusisë. E qartë, po edhe nga jo që tha Zoti Begjini më herët, a mendoni ju si ekspert që mund ose a dirigjohen në policët e Serbisë, policët serbë në veri të vendit nga Beogradi, qëfar mendoni ju për këtë? Zotë Nini e kuptova që është qarë për policët në uniformin e Kosovës që janë për kasi serbë, që e kuptova? Po, është e kuptova dhe. Jo, e ta i nështrojnë zëngjirit komandus që ata privatisht dhe intimisht mendojnë dhe dhe pranojnë informata, ne nuk mundëm e supozu, për nuk mundëm e ditë, po në veprimet e tyre janë në linjen e zëngjirit komandus të policisë e Kosovës, në urdhërat e menaxhmentit të lartë të policisë e Kosovës, këtë rast policisë kufitare, prandaj ata janë në reformën e policisë e Kosovës dhe përpërsejsh veprimet e tyre mandatarë janë konform linjes vijes e cila vijë pra dirigjohet, menaxhohet, kontrolohet, komandohet, nga policia jonë, nga menaxhmenti, nga strukturat komanduse. Në rastë konkret bëhet qarë për policia kufitarë, që është të vepru dhe të vepru shumë mirë, po në rastë tjera që që dhe dim kur ka nevoj, angazhohë në njësit shtesë mbështetëse, njësit speciale, kështë më radhë. Tani për tani nuk janë njësit speciale në pjesën veriore, po ka serios... E qartë, Zoti Qëllaku, e diskutuam edhe më herët, edhe tha që nuk mendoni që ka rrezik, por sa ka mundësi që të ketë një destabilizim të veriut në këtë situatë të tensionuar? Ka qenë edhe skenar dhe teori